Sekretari për çështjet zgjedhore dhe ligjore në Partinë Demokratike në Durrës, Irakli Pina, ka dalë në një deklaratë për mediat në kuadër të festës së 7 marsit. Gjatë fjalës së tij, Pina u shpreh rreth gjendjes së shkollave në qytetin e Durrësit. Duam të shprehim sot shqetësimin për dy gjimnazet ikonë, Naim Frashi dhe Gjergj Kastrioti. Të amortizuar dikur, të pa investuar nga bashkia ndër vite dhe të shkatruar sot, ku ende pas 4 vitesh janë rënoja të shkretuara dhe në zënë si zhvillojnë mësime turne në shkollat të tjera në nënvjeçare. Në bankat e këtyre shkollave kanë kaluar në për vite breza mësuesish e nxënësish, që kanë bërë epokë në qytetin tonë. Por ndjeshmëria e bashkisë Durrës është minimale, për të mos thënë e papërfillshme kur vjen puna tek arsimi tek dije. Ai shtoi se edhe më problematike situata paraqitet në periferi. Situata në qendër pasqyrohet më së miri edhe në periferi të qytetit tonë, kur ndërtimi i institucioneve arsimore nuk ka qenë prioritar. Nxënësit e katundit të ri, që prej 26 nëntorit 2019, detyrohen të shkojnë në fllake që rret për të zhvilluar procesin mësimor, ndërsa në Sukth, prishja e shkollës riktheu sërish mësimin me turne. Ofrimi i kushteve të përshtatshme për të ushtruar profesionin është vetëm njëri aspekt. Pasqyra e punës së mësuesve është pikërisht brezi i ardhshëm. Të rinjtë të reja të qytetit tonë, por për fatkeqësinë tonë të përbashkët në Sukth, në një klasë të parë ka vetëm 3 voglush. Kemi më shumë burime të dijes, por më pak nxënës, më pak mësues. E në situatën e hidhur që Durrësi jeton i gjithë vendin, i shpopulluar e i plakur. Nga ana tjetër, Pina u shpreh në lidhje me braktisjen si që cilësoi ai të mësuesve nga ana e bashkisë së Durrësit. Në këtë 7 mars, një thirrje të fortë dëshirojmë të bëjmë për mësuesit e qytetit tonë, të lënë harres nga bashkia e as pak të shpërblyer për atë çfarë japin komunitetit. Me gjithë respektin ndaj punës apo kushtimit të tyre të vyre të çmuar, por s'është e denjë as pak për përparset e tyre që të përkujtohen e të nderohen veç në një datë të vitit e t'i trajtojnë si dekor festiv. Mësuesit tan ka nevojë për më shumë nxënës për të përgatitur, më shumë shkolla për të dhënë mësim, kushte dhe standarde bashkohore, jo për t'u ofruar një mbrëmje me shpenzime të paguara, as për shkrepje fotografish me buzëqeshje të stampuara pranë kryet bashkiakës aktuale. Dëshiroj ta mbyll me një mesazh drejtuar qytetarëve. Ju a bëjmë zënësve dhe mësuesve tanë çdo ditë një fest të bukur, duke vendosur arsimin në themel të shoqërisë dhe duke promovuar pikërisht dijen dhe kulturën si vlerat më sublime të ruajtura prej mësojnëtore së parë shqipe dhe të trashëguara ndër breza. Pina në fund të kësaj konference bëri dhe një urim për të gjithë mësuesit me rastin e festës. Zemre për të gjithë ata që sot do t'i konsideroj përçues të dijes, edukues të brezave të ardhshëm, fytyra e kombit shqiptar. Do dëshiroja shumë që kjo atmosferë festive e kësaj dite tepër të rëndësishme për arsimtarët tanë, të mos mbetej vetëm me stufave të luleve, urimeve të ndjera të nxënësve apo dedikimeve në rrjetet sociale, por të shkonte përtej, pikërisht aty ku preket më fort figura e tyre, tek digniteti dhe mundësitë e kryerjes së misionit të tyre krejt fisnik dhe human.